Projekti i qeverisë për hartën e re gjyqësore është kundërshtuar nga avokatët të cilët kërkuan që ndryshimi të jetë gradual. Në dokument propozohet shkrirja e 36 gjykatave në 15 të tilla në rang kombëtar. Kreu i dhomës kombëtare të avokatisë Max Haxhia kërkoi që numri i gjykatave të mos ulet në mënyrë drastike. Ju falenderojmë jashtëmasë për kontributin dhe për shpenzimin intelektual dhe financiar për të ndihmuar për reformën, por do të kemi kujdes që të ruajnë dhe të kenë në reformën e tyre të marrin parasysh traditën shqiptare. Traditë e cila nuk duhet të përsëritet me pasoja. Dhe kam fjalën këtu që neve nuk duhet të kthehemi në ato hapa që i kemi provuar. Po as në hapat dhe në situata ekstreme. Kur them në hapat që i kemi provuar, do të thotë që ne kemi qenë me një gjykat apeli në 94. Dhe me thënë të drejtën të gjithë jemi koshient që ajo gjykat filloi dhe prodhoi korrupsionin. Ajo gjykat filloi dhe provoi familiaritetin politik. Bënde dy vendime për shtetin ose për politikën dhe 10 vendime për xhepin e vet. Pse duhet të kalojmë më një herë neve në ta bëjmë gradualisht, qoftë janë 6. Kalojmë në 4. Më vonë, nëse si e rezultat kalojmë në 3, kalojmë në 1. Avokatët e tjerë në Tryezë tërhoqën vëmendjen se do të rriten kostot për qytetarët për shkak të largësisë. Kjo është të vinë një nga anë e anës të morë një supermakinë në Tiranë, ndërkohë që nuk ka rrugë, shkakton një handikap shumë të madhë financiar në shtetë. Ne jemi një vend që ka 1.3 gjykata për 100.000 banorë. Ne do jemi me 0.7 gjykata për 100.000 banorë. Se ju pranonin material që pas 5 vjetësh, neve këtu jemi dhe shikojmë, po pas 5 vjetësh është vonë, sepse do krijojmë një destabilizim akoma më të keq se ndjenja aktuale që kemi sot. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja u shpreh i hapur për propozimet e avokatëve, por duke nënvizuar se harta e re është e domosdoshme për shkak të vakancave të krijuara nga vettingu. Shqipëria ka hapësuar lëvizje demografike të jashtëzakonshme. Po ashtu kanë lëvizur dhe burimet njerëzore. Pra, do t'ju ftoja që diskutimin ta kemi në drejtim se si do të kemi një produkt më të mirin të riorganizimit gjyqësor Republikën e Shqipërisë. Për kryetaren e Këshillit të Lartë Gjyqësor Naureda Llagani dhe prokurorin e përgjithshëm Olsi Ançela, gjykatat janë duke punuar me maksimumin e kapacitetit dhe minimumin e anëtarëve. Sipas tyre, për të marrë një shërbim në kohë më të shkurtër, duhet një hartë e re e gjyqësorit.